Dita e sot me ka nisur me brandësira të dëndura në pjesën më të madhe të territorit, duke sjell dhe momente me reshje të pak tashiu, kryesisht në zonat veriperëndimore dhe në zonat qendrore, përfshirë dhe kryeqytetin. Në fakt, parashikoj që në pjesën e dytë të ditës të kemi mbi zotrim të motit të kthjellët, megjithatë brandësira dhe lagështira do të jenë të larta në ajër. Parashikohet që temperaturat sot të mbijnë 33 apo 34 gradë. Që nga dita e martë dhe të paktën deri në fundjavë ne do të jemi në ndikimin e motit të nxehtë për shkak se do të jemi në ndikimin e masave ajrore që vijnë nga Afrika, të cilat kanë përfshirë një pjesë të mirë të Ballkanit, ku temperatura shumë të larta do të përjetojë dhe territori shqiptar. Parashikohet që her pas here në zonat malore, kryesisht Verilindja dhe Juglindja, të kenë celula të vogla duke sjellë dhe rreshje të pakta shiu. Temperatura të larta parashikohen ditën e enjtë dhe ditën e premte, ku maksimalja do të gjitet 37 gradë, kryesisht në qarkun e Elbasanit, në Gjirokastër, në Berat, ndërko zonat malore do t'jen nga 28 në 30 gradë dhe via bregdetare nga 32 deri në 33 gradë në Saran dhe në Ksamil. Ndërko, po ashtu Kosova dhe Republika Macedonisë së Veriut, edhe pse sot ka nisur me alternime kthjellimesh dhe brandësirash të dëndura, ku her pas here do të kenë momente me reshje të pak tashiu, që nga dita e martë dhe deri në fundjavë do të ketë përmisim të dukshëm të motit, do të ketë mbi zotrim të kthjellimeve, brandësira të lehta dhe kalimtare, por nuk pritet reshje. Kosova do të regjistrojë temperatura deri në 30 apo 31 gradë, që nuk janë shumë normale për klimën e Kosovës. Ndërkohë parashikohen temperatura 34 gradë në Maqedoninë e Veriut. Parametri erës her pas herë do bëhet problematik, sidomos në territorin shqiptar në vijën bregdetare, duke bërë që shpejtësia e saj të jetë edhe 45 km/h, duke sjellë një det të trazuar, sidomos në brigjet joniane.